kërkosh më zolt, kërkosh më prit në aeroport. Tina, faleminderit. Deti në Zvicër, ako. E isë për konë Kosovë e për të konë Zvicër. E, kur të bojnë deti në Kosovë, që të rabojt në Zvicër. Arjet, mirë ti. Bubic, ku ke shku? Bubic, bubic, për që erdha në Zvicër. Bubica, tu kënoqin në Zvicër. Plasni, plasni. Erdha në Zvicër, plasni. A jene tu plasë, alo. Jeta, falimderi. Shfar Big Brother, mëre, kam e shetit Zvicërën. Farti. Kam në co biznise njerëz. Kam biznis kënina. So kime nejtë, so të mba një zmet. Bazel jam, ylli, faleminderit. Ylli vogël lart në qiell, duke pas zizjarë në pyll. Si për Zita, zita van. Për ty yll lupen me gjithë veç e shes. Si që që pas kem rrim mirë. Mirë, mirë, e pota një dy burra nga që të e o të qen. E njerë jashtina i e thët kanë e njerë ja futa felqë, në felqë që shtë thash. Tha umë rritë, me thash pas. Mes me ju pas fullu në s'kishim rritë. E një grupë për mas me një burë. O, oh, faleminderit që nga ke bo vafës. Që si me shku pe qakuves në sare. Ka zdi që shta. Jef tuar në front. Ka do u djebre se kam biznise. Knejna tjetër ka ta një shnesh. E ta një dhe një grupë tjetër e boni fëtë me muë. O, oh, jer lit. Faleminderit shumë.